Qytetarët e Tetovës në zgjedhjet lokale me votën e tyre të lirë zgjodhën zonjën Teuta Arifi si kryetare të ardhshme për ta udhëhequr komunën e Tetovës për një mandat 4-vjeçar. Teuta Arifi ka fituar në raundin e dytë zgjedhor kundrejt kandidatit të PDSH-s Sadi Bexhiti. Tashmë Tetovart nga kryetaria e sapo zgjedhur presin të bëjë realitet premtimet e dhëna gjatë fushatës zgjedhore. Presim diçka më mirë, për se çdo dashetim edhe po presmi punësi duhet, tu punësi duhet, ma shumë duhet punësohën drit, se na pjeshte kemi kaluar na, më drit duhet të kinë punë. Tjetër spresmi, ma mirë punë të kitë fabrika, këto rrugët kur da kish punë, bohen ma rahat atërë, në? Presim përpërsi të ketë mire, mendoj institucionale, komunale, rrugëve, punësimi tjetë nivel. Pa isë kuj dosje, bez pare shumë është dhe praje. Ta bëja që ka primtu. Të ndryshoj qytetin. Të rezultojë një gjënë të mirë për gjithë popullatën e qytetit. Presim diçka më mirë, për krejt mirat, krejt. Qka është më mirë të punojnë? Presim ndryshime për të mirë, zhvillim dhe progres. Kako građani në opština Tetovo, mu posakuvam uspeh në novijot gradonačalnik, očekuvam da bide mnogo mudar. Mudrost vo toa što treba da go sočuva mirot, и стабилноста на државата. Понатека очекувам да има сожителство меѓу сите граѓани во општината и пошироко во државата. Очекувам да има просперитет за сите граѓани кои живеат тука. Работи места, најважното е. Сиде се со безработа, тоа друго што знам, што да речем се. Да видимо све сложни, да живиме убаво, тоа е најважно, ја мислим барем. И од леп е поважно. Лепче немаш, ама со комшијата да живиш убаво. Шала зот ин диван. Бесој се да punojë. Po presim gjithë të mirat. Atë printimet që kanë dhënë, dhënë duhet të realizohen. Nuk presim kur gjë. Presim, si gjithë qera që presim, edhe ne presim. Shpresojmë të bëhet më mirë. Më të bëjë ndryshime nga e mira? Po, unë mësoj se ka energji, profesoresha, ka vullnet, dhe besoj se do të punonë. Da të jem maksimum. Vrabotuajnë, to, transport ovde da se raširi, da nema taksi, toliko kamioni, kružite patišta, sam bere gradba. Time vrabotuajnë, to je osnovno za mladive. Qytetarët janë barometer për të gjitha sukseset dhe dështimet gjatë një mandati qeverisës. Pas 4 viteve, sërish qytetarët do të jenë ata që do të përcaktojnë fituesin. Prandaj duhet që kërkesat më elementare të tyre të merren parasysh dhe të veprohet me një strategji konform premtimeve elektorale.